Shiko, nuk ka si problem me festimet ose kjo që ndodhë çdo vit, në vetë vetë. Problemi që kam unë është ky që e vërteta është që shumë e shëmtuar që njerëz të cilët të gjithë ne e dimë që janë të korruptuar apo i perceptojmë si të tillë, paraqiten me tufa me lule dhe me kurora dhe prulen ndaj një flamuri të cilin punojnë çdo ditë për ta bluar kockat e këtij atë. Sepse këtë atë nuk e ka lënë të fundit në Europë, e nuk e ka lënë të shpërfituar asnjë huaj përveç se ne. Pra ata që qeverisin këtë vend, ata që kanë marrë vendime për këtë vend, rinin e këtij vendi në këto 32 vite nuk e ka shpërngulur në disa faza të ndryshme asnjë huaj përveç se ne, drejtuesve të këtij vendi. Pra ata që kanë qenë drejtues të këtij vendi. Ku di un, koncesionet e këtij vendi nuk i kanë dhënë të huajt, po i kanë dhënë ata të cilët e kanë qeverisë këtë vend. Do të thonë 1.2 milion mesatarisht 1.2 milion ton naftë në vit. Nën tokës shqiptare, pa i kthyer asnjë gjë përkundrejt buxhetit shtetit, nuk ja kanë marrë të huajt, po janë veprime dhe vendimarrje të politikës shqiptare. Ju e dini që në 25 vitet e fundit Shqipëria ka nxjerr mbi 25 milion ton naftë nga nëntoka e saj, cilën e ka eksportuar dhe për cilën ka arktuar vetëm 600 milion dollar rendë minerare, ndërkohë që vlera në bursë e kësaj nafte shkon 15 miliardë euro. Më fal, dollar? E dini këtë? Po që Shqipëris, këta që vene për kule në aty e patriot të mëdhenj me këshu me fasadra, se me vepra jo, e din këta, kush i ka marrë vendimet që kromi shqiptar shitet jashtë dhe buxheti i shtetit shqiptar këton thuajse zero para, ndërkohë që Bulqiza e cila jeton mbi atë pasuritë jashtëzakonshme, një nga pasuritë më të mëdha në botë, është qyteti më i varfër i Ballkanit, po që Ballshi pra, kemi pasuri pafund thua ti, po pra, pra ajo që po them për të mos u zgjat, ajo që po them për të mos u zgjat është kaq e thjeshtë. Ajo që ti përulesh flamurit, të çosh tufa me lule nuk tregon gjë patriot. Ti jesh patriot do të thot krejt tjetër gjë. Ti jesh patriot do të thot ta duash vendin.